E po rikthehemi në studio të ndruar shikues. Gjithmonë kënaqësi kur flasim për artin, kur flasim për të arriturat nga cilat do fushë artit, edhe kur kemi artistë të përmasave që ja vlen sigurisht edhe të shikohen edhe të vlerësohen për punën që ata e bëjnë. Në rastin konkret po flasim për një shfaqje që e kemi mysafire nga Tirana, po si më thon, njerëzit që punojnë në të janë përzier apo jo Kosovë, Shqipëri, edhe pse jemi një tashmë edhe është e kota bëj këtë dallim. Është shfaqja Vagon që është dhënë premier pra në Teatrin Kombëtar në Tiranë, por tashmë e kemi edhe sonte në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Dy mysafiri kemi në studio, është Neritan Liçaj, aktor, mirëmëngjes, mirë se erdhët, kënaqësi që ju kemi në studio. Faleminderit shumë, mirë se vjen. Faleminderit shumë edhe Naser Shatrolli, regjisor, edhe autor i shfaqjes, a? Faleminderit shumë, mirëmëngjes. Faleminderit ty që jep, Naser. Faleminderit shumë për ftesën dhe për kujdesin që na ofroni dhe na jepni për të thonë diçka në relacion me audiencën e Kosovës. E kemi për obligim, për shkrim detyrës, punës. Atëherë është një, sa e di, është një dramë filozofike, është gjithçka që ndodh është rreth një vagoni. Mos ta zbulojmë krejt, por cili është mesazhi kësaj, sa i shfaqe? Sigurisht ne e diskutuam para se të futeshim në studio, domethënë është ai konteksti i asaj lirisë ose ai mungesës lirisë në një rrethon tjetër, domethënë ky vagon sigurisht ka për cilë ato idet ose konceptet ose rrjedhën kronologjiket një trajonit balkanik në këtë rast të ish Jugoslavis, por edhe të bashkë geografisë shqiptare. Në këtë kontekst është shtruar dhe shkruar drama, mirë po, sigurisht që fabula ose ideja bazë është familja. Aty fillon gjithë shka, aty si dush se ndretohet e gjithë rrjedhë e përgjithshme fabulare edhe tematika që dëmonë. Por pastaj prej aty, si dush burojnë pastaj probleme tjera dhe dalin probleme tjera që shpërfaqen në relacion me këto dy marrëdhënie që kemi në këtë rast që është BABB. Dhe është një format, siç e tha edhe vetë Neritani, që vjen nga një frymë e kontekstit të absurdit, është natyrë e teatrit absurdit, sigurisht unë kështu kam parë edhe ndër vite edhe të gjitha tekstet tjera të cilat i kam skenuar. E kemi punuar në Tiranë, unë doja të flisja më tepër nga përvojat e mira që kam marrë në Tiranë me që kam punuar me një ekip nga Tirana, sepse pjesën tjetër duhet t'ia lënë Neritanit, le të flasë vetë Neritani, më shumë le të unë nuk kam dëshirë shumë të fol për shfaqje. Për tekstet. Okej, hajde Neritan, si ishte ndasjeri si regjisor? Do shojmë. Jo, e kam shijuar vërtet zakonisht procesin e punës. Në fakt se është interesante, tash ndoshta nuk e di, tash në këtë distancë kohore, në këtë moment kur po flasim, ndoshta nuk jemi duke ja ditë vlerën shumë këtij bashkëpunimi. Po është tash krejt e natyrshme që të bashkëpunohet edhe në teatr, edhe muzikë, edhe se cilë të tepër. Edhe duhet të ketë shumë atë për absolutisht, po ajo që për shkak të japsim. Absolutisht, po ta zëm, ipët para dy netësh Tiranë për shembull, ose mbrëm Tiranë sonte në Prishtinë, kjo është krejt e natyrshme sot apo jo, edhe po ndodh realisht apo jo. Po si është, ta zëm për aktorin kjo ndjesi që ta zgjerojmë, si më thon, hapësirën edhe skenën. Për mua, unë jam si në shpinë time. Edhe jam në shpinë time, praktikisht. Dhe rëdani e shpia jonë. E gjithë shqiptarëve. Të mu së pëlqenë termi Kosovë. Dhe rëdani. Hapi hartët e vjetrat Romës, kjo është dhe rëdani. Dhe është jesë zakonisht bukur, sepse publiku ka diferenca. Ka pak ndryshim. Unë Tirana, le temi, publiku Tirana së shmi prirur drejt klasikës, drejt asaj që është e formuzuar si një teatr klasik, etj. Prishtina është po kështu e hapur edhe ndaj eksistencializmi, të absurdit e tjere tjere, është më e hapur. Dhe është shumë e bukur të përballesh me dy lloj publiku i cili ka ndryshime të vogla, sepse ti shikon diferencën. Jo, po më intereson për shkakun, kjo shikimi i diferencës. Nga ti je në skenë, një aktor, është energjia që ndjet, janë duart trokitje që vrejnë. E ke aty publiku, si ndjen? Po ndjen. Po edhe nëse shohë në përqendra të vogla të Kosovës, për shembull, pe Prishtinë, ka dallim. Edhe në Shqipëri ka dallim me publiku i Shkodrës nga i Korçës, dallim të vogla, ndjenja të vogla, jo dallim ndaj. Po është e mrekullueshme se prandaj teatri është i bukur dhe s'ka për të vdekur kurrë. Sepse kur lindi televizioni dhe kinemaja, shumë kush mendoi se teatri do të zhdukej. Jo, teatri ka lindur bashkë me njeriu. Dhe një nga gjërat që e bën të magjishëm teatrin është pikërisht sepse ke publikun aty. Teatri është tempull i njeriu. Është tempull ku njeriu ka thënë të vërtetën e vetë që nga antikiteti. Dhe ti e ndjen ke sytë, ke kërshërinë e publikut, ke mbetjen e frymës, ke emocionin të direkt dhe kjo bën të jashtëzakonshëm teatrin si zhanër. Por më duhet lidh me atë që tha dhe Agron, më herët është dhënë Tiranë, pasaj sonti po japet edhe në Prishtinë, gjithmonë është thënë që Tirana ka teatrin, ndërsa Prishtina ka shfaqjen. Sa është kjo relevant? Sa është, sa që ndronë kjo? Prishtina ka shfaqjen sepse në artin tonë, në artin e aktrimit, ne kemi dy mure, në kuptimin metaforik të fjalës, si janë autori dhe regjizori.
aktori luan brenda këtyre dy mureve. Nuk mund ti të i kaloj këto dy mure se ti shkeli, sepse nuk është profesional. Po. Dhe muret ne i kemi nga Prishtina, edhe autorin dhe regjizorin e kemi nga Prishtina dhe unë e kam shijuar jashtëzakonisht këtë proces sepse është një marrëdhënie nga më të bukurat në botë, marrëdhënia prind-fëmijë. Se cili prej nesh ka qenë dikur fëmijë, ka pasur prindër dhe tani mund të jetë prindër dhe ka fëmijë. Dhe të trajtosh, unë kam vetë fëmijë, që janë pak a shumë në moshën e personazhit bi që kam në shfaqje dhe e kam shijuar jashtëzakonisht. Paske qenë në rol, tamam. Vetëm se unë kam djem, nuk i kam vajza, por e njëjta gjë. Si ishte në pas vajza, thoshte. Njësoj janë, mosha është pak a shumë e njëjtë. Dhe përveç kësaj, është gjithajo që Naseri edhe e ka trajtuar me shumë finesë dhe me shumë elegancë në pjesën e vetë, hapësira gjeografikë ku ne jetojmë. Ballkani me gjithë problemet e veta, luftrat të shkuarën, komunizmin, tjerë që aman gamohen ose letim gërshetohen brenda një marrëdhënie kaq të brisht, kaq të bukur dhe kaq intime sa që është marrëdhënia bab-bi. Prandaj është një pjesë e mrekullueshme dhe unë kam shijuar jashtëzakonisht. Edhe po vjen shumë mirë edhe publiku, jam i sigurt që sonte do ta shijoj, po kisha dashur normal pak të na seri te kjo temp pak që u prek këtu. Se në fakt duket krijohet një përshtypje që në Tiranë, në Shqipëri, në Tiranë sidomos i kushtohet shumë më shumë rëndësi artit, kuptimin e investimit edhe artisti atje një shumë më shumë i vlerësuar. Si më thonë, po flasim për disa tazëm, e di që a thonë këngëtarët, e di që a thonë edhe artistët tjerë, ku ndihen më të vlerësuar atje. Nuk e di si është qasja jote, në shumë aspekte besa po. Unë mendoj që jemi aty, për deri sa nuk futesh brenda në proces me punu. Pra dhe po thëmë nga përvoja jote, po. Nga përvoja, kur futesh me punu, e kuptan që ne jemi aty. Nuk mund të themi që ata janë në një shkallë më tej, ose ne jemi... Kuptimin e krijimit të kushteve, po thëmë, në kuptimin e shumë gjonave. Teknike, sidomos, në Tiranë absolut nuk janë fare të mira, sigur që nuk janë as të ne në të mira. Prishtina dhe Tirana vuajnë që të kenë teatrë profesionale. Kështu që meritoni ambientohet letë. Se është aty. Më thonë, unë po e them atë të vërtetin që është në Tiranë. Më i mungon teatrit kombëtar në Tiranë, i mungon një objekt ku do të kesh ti mundësi që ti nxjerrësh të gjitha ato ide, koncepte që i ke në relacion me një shfaqje të caktuar. Ato i mungojnë. Nuk është faji artistëve, i komunitetit, por është një problem shoqënor. Sikundër që edhe në Prishtinë nuk kemi mundësitë maksimale, nuk i ka as Prishtina, po të shkosh në përqendrë tjera, shkon në Shkup, shkon në Beograd, kudo që të shkosh në rajon, mos shkojmë për tej, të gjithë kanë teatro, si thush, kanë hapësira, ku domethënë teatri kombëtar është teatri kombëtar, pastaj ke edhe formatet e tjera, eksperimentale, teatro që kanë, si thush, kanë të gjitha këto aspekte të cilat i ofrojnë komunitetin. Mirë po, ne me këto kapacitete që kishte Tirana, në këtë rast e falenderoj publikisht Altin Bashën, që është drejtori i teatrit eksperimental, dhe Ada Ruci që e përfaqëson këtë pjesën e organizimit të brendshëm, ato në ato mundësi që i kishin vërtet na ofruan atë mundësi, atë komoditet, dhe ne punuam sa punuam dhe erdhëm deri tek finali. Domthonë, po mos ishte ajo, ne nuk do të mund të dilnim, kështu që është një përvojë shumë e mirë. Ne do të punojmë shumë, do të punojmë si shoqëni në përgjithësi, qoftë Prishtina, qoftë Tirana, që të krijojmë hapësira. Këto janë në mungesë, është vërtet që janë në mungesë, edhe Prishtina ka mungesë të kësaj natyre, po thjesht ne erdhëm deri te një finale, një punë e cila është vlerësuar nga komuniteti artistik në Tiranë, domethënë ka pas fjalë shumë të mira për shfaqjen. E rëndësishme që është se puna nuk po ndalet, të sot vazhdon. Jo, nuk po ndalet dhe të gjitha bujqet harrohen në moment që del premiera, të gjitha harrohen me automatizëm, domethënë të gjitha ato ai proces i vështirë, po dhe procesi i vështirë është gjithsesi është edhe i mirë. Është fillues po është. Ka ditë. Po, kështu që vërtet unë jam i kënaqur që kam punuar me Neritan Liçaj, me Altea Lushin, është një aktore e re, studente, por që ka dhënë një, si thosh, një ngjyra të mira për vetveten e saj në relacion me vizionin dhe qëllimet e saj, por edhe për shfaqjen në këtë rast, në këtë marrëdhënie çfarë e shikojmë në trailer, dhe është një ekip i tërë që kam punuar, do doja që ti falenderoja, ka prej Kosovës e kam kompozitorin, është Drinor Zymberi, është skenografi Mentor Berisha, pastaj skenografin është interesant, e kemi punu në Prishtinë dhe pastaj e kemi transportu në autobus në Tiranë. E ka vesh një eksperiencë shumë intriguese. Ka autor dhe skenografia, ka autor dhe skenografia. Është ty prapë Prishtinë. Dhe është ty prapë me të njëjtën mënyrë në Prishtinë. Në origjinë. Është një proces, është vërtet interesant, por unë besoj që ja ka vlejtë, ne kemi bënë një punë të mirë, du të afanderi në Eritan Liçaj, sepse kjo atje është një emri përveqëm i kulturës në përgjithësi, teatrit, por edhe i filmit, kështu që ne kemi pas një kombinim shumë të mirë mes Prishtinës në këtë rast dhe Tiranës dhe kemi ardhë deri tek finala sonte, po shpresojmë shumë që do kemi audiencë këtu në Prishtinë. Në orën 20 është. Në orën 20, në teatrin kombëtar Skenën e Madhe, vetë presim
shikueshëm rri, sepse është një format që vjen nga Tirana ekskluzivisht për audiencën e Prishtinës dhe do ta shikojmë se si do krijojë impakt mes trupës që vjen nga Tirana dhe Prishtinës në këtë rast. Shoqja prek pak edhe këto shoqëritë që janë në tranzicion, çfarë jemi edhe ne? Sigurt, është. Kështu që gjejmë veten, a? Është Jugosllavia, ka për nostalgjikët, siç e thot aktori, për ato të asaj kohë dhe të kësaj kohë, ka të gjithë elementet që brenda për brenda idesë, konceptit shoqës. Ne tani do të jeni sonte në Prishtinë apo do të jetë edhe ditë vend vazhdim? Jo, sot është shoqja vetëm në Prishtinë edhe për shkak sepse s'kenë kanë po kulmi i prodhimit edhe është vështirë të gjesh një dritare. Po themi një hapësir që t'i apë shfaqe, që qikë vështirë. Êshtë problemi menagjimit shfaqe, se i cili nuk varet nga unë dhe nga në seri, varet nga producentët. Por dhe gjithmonë kënajsi që ose do jepet mundësia më vonë, ose të vim të javim për diskutimin në përshqim. Pra ndaj po thëmë, që duhet të ata që si më thonë, e për cilin të atërën të sonë dhe të shkojnë se nesër se gjenë, edhe ka orar tjetër, ka dinamik tjetër. Për normal, është edhe prak festa shtani edhe... Absolutisht po, është mëse normal e kjo gjithë. Përmendëm shumë tema që shfaqja i ka, i përmban, i prek, por a ka politika jo, sepse vazhdushëm kemi... Ka element, të vërët, ta e pas edhe të element nuk mundemi. Varet në që këndvështrim. Sepse... Po, faktikisht që ka po lidhet pasaj me to. Në këndvështrimin tim, dhe më thënë, bërthama e një shoqërie, është familje. Dhe Naseri specifikisht merret me familjen, sepse sa me familje shëndosh djetë, aq me shoqëria shëndosh djetë, dhe shoqëria është politik. Gjithë hapsira shoqërore e një kombi është politik. Pra, në një loj mënyre, në mënyrë metaforike, e ka politikën brënda, të politikat shoqërore, të politikat familjare, cilët janë pjesë edhe e politikës madhe. Se nuk mund të përjashtosh faktin që një shoqëri e shëndechme, e ka Naseri shumë bukur në tekst që e thot, një shoqëri e shëndosh nuk mund të jetë kur një shoqëri që nuk ka mungesa civilizimi, ka mungesa qytetarie. Pra, në një lloj mënyre, aty hidhen edhe mesazhe që i flasin hapsirat e kombëtare. Dhe kjo është arti, është edhe, sidomos teatri, është edhe politik që nga antikiteti. Për mështë në teatri ka rëzuar sisteme, ka rëzuar regjime. Në përmjet ideve ti dhe në këtë shfaqe jepin edhe këto ide. Edhe ju në teatr komunikoni me një audiencë ma të përzidhur, apo jo, dhe më dhe në tjesht është ajo audienca që vjenë, do në teatrin e kupton teatrin që është shumë rëndësishme dhe më ndej njëra se stje për që mesajën është interesante. Por përmbon gjithë qka, përmbon shembje, dashuri, humor, gjithë qka. Ka dhe momente e humori. Ka dhe momente e humori. Po në fakt, shfaqja është produksion, si më thonë, është privat, është i teatrit, ku keni shku, keni punu? Është një bashkëprodhim mes teatrit kombëtar eksperimental në kujtim së faj vogli dhe një teatri, një produksioni privat që quhet teatri magjik. Dhe në këto relata është ndërtuar komplet struktura ideo-filozofike e kësaj shfaqe. Është vendosur për rrugtimin e shfaqjes, si më thonë, do ta prezantoni jashtë, do ta çoni në festivale. Është një producent Eni Picalli, ai do të thonë drejtori, drejtori i këtij produksioni, kështu që ai do vendos pastaj se si do rrjedh. Ne shpresojmë që do ta vazhdojmë rrugtimin në janar eventualisht në shkurt në për qendra të tjera të Kosovës, të Shqipërisë, Maqedonisë. Dhe do i ndjekim edhe festival. Kjo më varet, e tha shumë bukur, në rritonë nuk më varet prej nesh, nëse aji ka interes që të vazhdoj rrugtimin shfaqe, kjo do vazhdoj nëse ju, atëherë mbetet me u... është gjynaf nëse një produksion punohet 2 muaj ditë, maksimalisht kështu hipet maksimumi i mund shumë një shfaqe caktuar dhe nëse nuk do të ketë një rrugtim të saj, një jetë saj, një pjekurit të saj në vazhden e saj të pak në mbrëna një viti, do t'ishte dhimshme për krejt produksion edhe për neqës që kemi përnu, vërtet kemi investuar në këtë shfaqë, se kjo ka të bëjmë ma shumë me investimin shpirtnor, se sa aspekte tjera, ato janë gjithësësi edhe ato janë tepër të rëndësishme, por investimin shpirtnor, temat autoriale dhe shfaqet autoriale kërkojnë një investim pak ma, ose një tretman pak ma, ma qenësor, shtu, ma pasi... Ti, përdi me duhet se të shkosh Tiran, apo u kryuan kushtet ashtu dhe t'i shkove në Tiran? Mua mëftuan, realisht, mua mëftuan, thët kështu, dhe pas taj mu më dukë interesant, unë se s'kisha punuar në njëherë në Tiran, kështu, drejt për së drejt, unë kam qenë me pjesë mija teatrore. Po s'ke punu me aktorët e Tiranës? Po, nuk kam punu direkt, kështu, drejt për së drejt, me një produksion të Tiranës, dhe unë kam qenë këto 15 vite me shfaqet e mija gjithmonë, si të thush adres të pare këm pas Tiranën, i ledhe kur ishte rënimi i teatrit atje, në kujtojtë kur kemi qenë me shfaqet... Beteja për teatrin. Shtu beteja për teatrin, kështu që thjesht është një përvojë e mirë, nuk du të zgjatëm për faktin që është në Ritani këtu dhe në jemi në shtëpin tonë, ndoshta kjo është më me rëndësi
me dhënë mendimet e ti, por unë shpesoj sa do i ftoja publikun në përgjithësi, publikun e Prishtinës dhe të Kosovës që t'jemi sot në teatr thjesht për ta shijuar dhe për ta nderuar trupin që kanë ardhur Enkas për audiencën kosovare këtu sot. Do të thënë tani diçka të tillë. Po, me kjo vagon tutoj, presdore, po. Okay. Ky është misioni i këtij vagoni, këtyre binarëve. Qëllimi është kështu që të rrugtojë dhe të krijojë ura komunikimi të reja. Valësisht prej kontekstit që do të vinë ose do të na presin në një të ardhmë të afërt, qoftë si gjeografisht shqiptare, por edhe rajonale, ne do të krijojmë komunikim, se është qëllimi i shfaqjeve dhe i teatrit është komunikimi. Programi më gjithë se këtë të me të kohë që janë të shkurtë në intervjitë, e dim që kemi shumë që ka me folë. Edhe kur zgjatën që këtë e përbëhen pas e shkurtë. Jo, kemi shumë që ka me folë, pas si zdumos kërë kemi një mësafirë si puna ju që na vini dhe në gjithë të bagajë me këtë përvojë artistike, kishim shumë knasi të bëjmë një intervjitë dhe krejtë personale. Po shpesoj e gjejmë rastin një tjetër. Në Sibri. Pa tjetër, me shumë knasi. Unë do t'jem shumë i... Falimderit, Lonjë. Falimderit, Lonjë.